Mirë se erdhët, shok, jemi rikthyer prap me pjesën e dytë. Si që shikoni, opa, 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 opa. Ai gori jam ka bëj, veç diçka të me bo, opa, ja u që. Mirë, shok, po luaj Minecraft pjesa e dytë, dytë, dytën, dytë, dhe jemi kthyer, hajde, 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 po fillojmë fill. E shini se pjesën e parë kum gabu që të, po s'ka problem. S'ka problem për neve o çdo gjë në rregull. Sa do të bëjmë sot, sot do të t'ja qësëm kulën e... Do t'ja qësëm kulmin edhe do ta nëjqim kuzhinën. Po mas pari po shkojmë ta nëjshmë një herë garazhën, edhe garazhën ta fillojmë. Sa është garazhën me nëjsh, po hajtë po dhe në. Edhe kjo ka hisë një herë vetë pak. Ki që të duhet me një hik, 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 hik. Tashti. Po më mërën me se kam ju pëlqy kjo. Opa. Tash bin këta torqa që i kena vendosur. Po besoj në i pjesë ka me bo edhe me shok. Me në i shok tem. Jo kështu me luaj me Minecraft, po vetëm më bo kështu laf. Qëtu. E kam këtu në mahallën time. Ja, shumë fort po ka do të gjithë së thubat se pas tuba këtu s'ko shka bohet. Shumë bukur është ka dal, që. Qyre pjesën të i ka. Ka njerë vetë pa vendos, s'di pse s'ka, unë kam gjetur këtë telefon, s'di. Por, jo, kjo do të jetë si një teracë. Tu kam gabuar krejt, ki do ta fshi. Do ta fshi krejt, po do ta hek, se me fshi, më fshi një këtë gjë, dhe. Ajde. Po bëj të pak hajgare, po s'po bëjle. Po besoj ju ka pëlqy pjesa e parë. Mas e poku këtë channel do të ketë Minecraft Pocket Edition. Mos po këty një 100 video. Kam e bo edhe një playlist. Playlista si do t'jetë ku i shkruj lojnat pa lidhje interesant, do të thotë lojna. Ku i shkruj lojnat horror, i shkruj lojnat horror. Ku si shkruj lojnat horror, si shkruj. Tash që ta e hikum se kësën s'po na vyn, se kena boben këtu. Shumë fort që është dhe ku bëjna. Tash këtu do t'jetë si një teracë. Veç s'di pse po më hekën vet. Ufa. Do t'jetë si një teracë. Të jetë shumë bukur, po ta shikoni. Shok, për dini si ja kum ul pak, po s'kam i batari, hiq nuk kam. 8, si që shikoni, 8%. Këtë video e kom bo fill mas episodit parë, po do ta qes pak më vonë, si aja. Për live stream, kështu që bo, i kom këshyrë do që shpeshin live stream, por do ta zbuloj edhe unë që bëj me ta, e nëse të bëj edhe unë live stream në kanalin tem. Edhe do ta shini si do ta bëj live streamin. Ja, kjo është kompletuar më bukur pa duket, më shumë special diçka. Këtu do të vendosim Kidsy Pudding. Vetëm me duhet qikja. Ku do në një? A, po. Një të marrëm. E do në kështu më të shpejt. Shumë bukur. Ky blok shuk do kishin lujt kështu Minecraft PE po me mujt me gjojt kështu ky isho kish hupi me jetë krejt se s'kisha lu mund këtu po kisha lu survival edhe një. Tani. Tani ja hipëm këtu. Tani. E do ta bëj zi, vendosa ta mbaj me dronet, se s'fola s'di u habita krejt, ko ka bo 6 minuta, kjo do të dikon një minut minutë dhe të të Shikoni sa bukur dhe sa ka del. Që ka nisë më prish krejt, ku pa njerëzit, ku pa njerëzit tableti, ku njerëzit në durte, pa nisë më më short, që me bë. Shikoni, vetëm shikoni se sa bukur ka dalur, vetëm shikoni. Kum gabuar që se kum bo edhe pak me dronit. Qa të bëjmë tani? Ja, shikoni se sa bukur është duke dalur. Shikoni. Oh my God, my God. Sa bukur. Që të pjaqisëm edhe një shtresë qështu. Të më dukur ma special. Shumë ma special. Ja, kështu. Kështu duke. Ej bre, mo kam i ban nervat. Ky është një lloj motori. Ndoshta s'keni pa motor të tillë ndonjëherë. Vetëm tash për shenjë timije. Por ka dalë bukur. Me primi si ka dalë bukur. Ka dalë diçka si aeroplan. E, që tar du si motor për shumë, shumë mërë që shka më ndë. Normal, këtë s'ka matura kështu për të ndrequr, por vetëm i ndreq kështu që si të doken si matura. E të të nga heki që atje, e ja bëj kështu. Kështu, kështu, kështu. Se shuk. Shikojeni shuk. Shikojeni bishën. Oh, shuk. O, se ju ka pëlqy se shikoni se ju nalë drita. Është ja gjithë shpejt. O, me se ju ka pëlqy like, like, veç like bëni edhe sen, edhe di, tung, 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 se bu nalë.